Të mërkurën në Prishtinë u hap panaili 16 ndërkombëtar i produkteve bujqësore dhe agroindustriale Prishtina 2017, që edhe kësaj radhe tuboj afro 100 kompani prodhuese nga vendi dhe rajoni nga ky sektor. Ishte kjo edhe një mundësi për prodhuesit që të prezantojnë prodhimet e tyre, të këmbejnë informata, të lidhin kontrata të reja afariste dhe të hapin shtyje për bashkëpunime të reja afariste. Edhe kësaj radhe Oda Ekonomike e Kosovës ishte organizatore e këtij evenimenti të rëndësishëm ekonomik. Definitivisht panajri i bujqësisë, panajri ndërkombëtar është ka rritet me shtetin, me Kosovën. Është vërtet që po ndodhë në një kohë kur agjenda politike në Kosovë është duke dominuar dhe në shavëmendja drejt proceseve ekonomike po anashkalohet. Është një qasje gabuar dhe duhet të besoj që panajri tila duhet të provokojnë institucionet dhe përfaqësues institucional që për ekonomi dhe për sektor privat të bëjnë më tepër. Kemi afër 100 kompani të rajonit dhe të Kosovës, cilat janë konkurrente këtu, por ajo çka është më interesante, panajri po ndodhë në kohën kur flitet shumë për procesin e Berlinit, flitet shumë për tregun rajonal, flitet shumë për një hapësirë pa bariera dhe ajo që e bën të veçantë panelin përveç pranisë të këtyre kompanive nga rajoni e bën edhe fakti që promovohet një vlerë e re multinacionaliteti në Kosovë. Besoj që sektori privat në Kosovë po e dëshmon çdo ditë më tepër që është shumë hapa para politikës, por duhet të mbetet mbështetje, duhet të promovojmë sepse vetëm përmes zhvillimit ekonomik mund të arrijmë të gjitha ato objektivat që duhet të ketë një shtet, në këtë rast edhe Republika e Kosovës. Po përmendet barierat, cilat janë ato që janë të identifikuara si bariera për eksportet tona? Definitivisht do të duhet një mbështetje më e madhe për të promovuar eksportin, duhet më tepër të bëhet dhe të fuqizohet diplomacia ekonomike e Kosovës, e cila është në nivel shumë të ulët, dhe mbi të gjitha është koha kur dialogu të jetë konkret, substancial dhe jo vetëm të jetë dekor politik. Prandaj besoj që një formë e tillë e debatit drejtpërdrejt mes biznesit dhe mes asociacioneve është ajo që i duhet Kosovës, është ajo që duhet të jetë në funksion të eliminimit dhe vërtet ne nuk mund të flasim për integrime evropiane nëse nuk kemi integrim ekonomik. Dhe kushti për integrim ekonomik është një barazinë në treg, në eliminimit të barierave dhe për gjitha shtetet anëtare të Evropës Qendrore të jenë kriteret e barabarta dhe të njëjta. Po, kjo përna një mundësi për prezentim, për promovim, po edhe për kontaktet e reja afariste? Definitivisht, panajri në veti ka multidimensionalitet. Duhet të analizohet nga dimensioni ekonomik, që është i pa kontestuar, duhet të analizohet nga dimensioni integrus, që është në shtytje proceseve, duhet të analizohet nga multietniciteti, që gërsheton, do të kultura dhe kombe të ndryshme që janë pjesëmarrës, dhe mbi të gjitha besoj që është një mundësi shumë mirë të përmirësohet imazhi i Kosovës, por të promovohet edhe Evropa Jugendore nga një rajon i luftave në rajon të pasës, dialogu dhe ardhmërisë ekonomike. Panajiri dhe kësaj radhe është përqendruar në kompleksin e panajireve në Bardhosh, që krijon mundësi të mira për këtë aktivitet. Po si e vlerësojnë këtë panajir disa nga pjesëmarrësit? Zotri Fusha, edhe një pjesëmarrje në këto panajire, po kësaj radhe çka prezanton ABI? Po, unë e mas pari falenderoj Odën Ekonomike që po përgatit këto panajiret edhe na ka nda një hapësirë për prezentimin e produkteve tona. Sot kësa here kemi marrë pjesë me produktet pemve dhe perimeve, bilmetit apo qumshtit, edhe produktet shamponave, sapuna për dure, detergjent për rene, e kështu me radhë. Si vlerësoni ju këto panajire? Sa janë ato mundësi që të prezentohet prodhimtaria? Po, shumica dinë edhe nuk dinë që ekzistojnë prodhues në Kosovë, por vizitot kur po vinë kësajde, edhe po vlerësojnë, edhe po shofin që edhe në Kosovë po prodhohet diçka. Sigurisht të llogaritni që mund të ketë edhe do një kontratë të re të bashkëpunimi me partner tjerë afarisë? Po, qëllimi jonë është ajo që të më shumë të na vizitojnë partnerët edhe vizitorët apo blesë tonë, kështu që edhe të nëftojmë me produkte të reja që e kemi produktet, edhe kështu që të prezentojmë produktet tona, cilat jemi të i prodhu për çdo vjet, kemi diska risi. Zotri Fusha, çka duhet bëjë qeveria? E re ka prezentu programin e vetë qeveritar, po si mbas jush, çka ju nevojitet bizneseve? Po neve posaçërisht na nevojitet të mbështetjen nga ana qeverisë edhe të na lecon tatimet apo dogonat për ambalashte. Ne tjetës po kërkojmë vetëm
të kemi lecime edhe mbështetje prej qeverisë. Tere më tani qeveria na ka mbështet Ministri e Bujqësis me pajisje, me grane, e kështu të ashti po presim prej qeverisë tri, nashta do të na mbështetin edhe këtë pakon e dytë fiskale, nashta do të funksionon, shofim për shpresojmë. Si vjetë kemi arë me produktet klasike tonë, me sugjukën shtepjak, sugjukën industrial, për shutën e vakumume, për shutën naturale, kemi arë dhe mirësi, si çdo vjet tjetër që vim, kemi sjellë për shutën e pulës, një produkt që dita ditës po i shtohet kërkesa, po i shtohet vlera, po i shohin njerëz se po sjellin produkte të mira, po sjellin produkte të shëndetshme. Përbën, si është e ti këtë panajrë? Pjesëmarja në këtë panajrë në u ka bo tradicionale, jemi të marë tashe 5 vite gjdo vjetë të reshtë. Është mundësi e mirë me prezentu kompaninë, me prezentu veprimtarinë e kompanisë tonë, me shpresë që do njëftojme me afaristri, ndo një kontrat tre me lidhë. Këto paka shumë janë sunimet e apetitit. Pëstoha këtër vjenë me disa risi në tregun e Kosovës, po ashtu dhe në tregun në 30 e jashme. Ne këtë vetë kemi fillu me disa artikuj 3, e kemi shtu gamën e produkteve tona, që t'jemi me konkurent në tregun tonë, po ashtu dhe në 30 e jashme, cilat janë me rëndësi shumë të madhe për kompaninë tonë. Kemi disa produkte të reja, krasë produkte të reja, po ashtu e kemi edhe një risi në kompaninë tonë, që kemi bor rritjen e kapaciteteve. Realisht themi e kemi dyfishu rritin e kapaciteteve përshka këtë kërkesave të mëdha në 30 tona, po ashtu dhe në 30 e jashtë. Përshojmë se kras këtyre produkteve që janë ekspozuar këtu sinjalizohet edhe për një lojsh për blyse që organizoni? Po pa tjetër, ne si kompani do t'jemi në hap me gjithë konkurentet që i kemi dhe kemi një lojsh për blyse afër rreth 3 muaj që është prezente në tregun e Kosovës, që ka disa shpërblime për konsumatorët, që edhe konsumatorët që jam besnik për produktet tona të fitojnë diçka nga kompania jonë. Këtë loj, pas përfundimit në tregun tonë, pretendojmë që të fillojmë edhe në tregjet e jashtme, që t'jemi edhe atje me prezent dhe me aktiv në pjesën e marketingut. Shumica e pjesëmarrësve konfirmojnë synimin për prezantim të produkteve të reja, si dhe synimin për kontratet të reja afariste. Edhe Agjiaha, pjesëmarrës i rregullt i panajireve, me çka vjen kësaj radhe? Përshëndetje fillimisht, kompania Agjiaha, kësaj radhe vjen si çdo herë faktikisht me brendin e njohur Bodrumin e Vjetër, jemi duke marrë pjesë me verat tona, kemi për verave që jemi prezent me verën Elefant Premiumin që kemi, janë aty lartë, kemi edhe vera tjera, kemi verat bordha, verën roze dhe kuptot verën e kuqë. Këtu shofim, keni vequar një mbushje, një verë të veçantë, për qëfar verë bëhet fjarë? Duke marë parasysh që na kemi një kapacitet të madhë, edhe jemi duke gjithashtu jemi të eksportu, edhe jashtë vendit. Faktikisht, jemi të marë pjesë edhe në panajire, ndërkombëtare. Kjo vera këtu ishte pjesë e një prej garave më të madhë në botë të organizone prej verave. Këtë rast, kjo është prej mundus vinit. Kemi marrë medaljen e argjent. Kjo medalje e argjent për neve ka vlerë shumë edhe dikur rreth janarit apo shkurtit kemi medalje me produktin e ri të rozes. Kemi marrë pjesë me këtë verë të rozes ku jenë kena konkuru faktikisht me 100.000 vera tjera anë në banë botës, edhe kemi fitu një medalje të argjend. Me qka prezentohet agroelitën në këtë panajrë, qka keni sjellë? Këtë kemi sjellë par gruri, është me origjinë hungareze, prodhimin dhe propunimin e bajmë ne, në toka tona dhe së bashku me disa farmerë. Këtu shojmë edhe produkte tjera? Po, shojmë është far bizeli, kjo është 100 për kafsh, edhe kjo përdorët zakonisht për qakollin bëmur, se duhet të bëjmë qakollin bëmur gjitha vit, që të kemi një qëtësi më të mirë të farës edhe një rendement më të mirë. Sigurisht tani në prak të mbjellive vjeshtore do tjetë interesant informata për këto produkte që kërinë këtu.
Po, se e kemi disa produkte janë shumë mira dhe shumë cilësore, janë gjenerat e re e farës gërurit, si përshamë është të borzo, është edhe në shuba, e cila ka të reguar një rezultat shumë të mirë, që 2-3 vite dhe fundit dhe më dhe shuba. Dhe të borzo është që 5 vite, këtë të dyja ka të reguar në rezultat të mirë, në rendimentit të mëdhaja, edhe me cilësi të lartë në të gjitha krahinat e Kosovës. Sigurisht të prit një edhe kontratat reja e bashkëpunimi nga kjo panel? Po, presim nga kjo panel, si gjithmonë, gjithë vit marrim pjesë, edhe presim edhe kontratat reja, edhe njoftim, me fermer të ri, me fermer të vezër, me fermer të madh, të maj, me tregtar të ri, i cili është edhe kjo qëllimi i panelit. Panajri është shumë i mirë, e vlerësojmë në mënyrën më të mirë të mundshme. Panajri na jep mundësitë që me pas kontakte me personin fizik, na jep mundësi me reklamu më madhën, kështu që jemi të kënaqur shumë me këtë panajri, varet që tashti pej mishterive dhe sa kanë mundësi ata me orë me na vizitu neve, na mi javë reklamu produktin e tonë, kështu me bëti shka promocion. Po këto produkte, për shembull, çka i karakterizon? Këto produkte i karakterizon si janë këtë bio, këtë janë naturale, këtë janë punune me lukë drunit, kur që nuk ka metale. Produktet janë bio, kemi një gomë të madhe produkte, për shembull kemi mjaltë, pishe, bagremi, lule, gështeni, mi po kemi edhe preparate, për shembull dhe kemi protein plus me 10 gram qëzblete, me hirdhije e me ekstrate tjera bimore. Kjo është për shtim muskulor. Mjaltë e Korçës edhe si vjetë në panajim? Po pa tjetër, është e dytë këtë vit që marë pjesë, pas panajiri që u bënë në mars, është në ajësi gjithmonë që vinë në panajirë, i uroj gjithë pjesë marsit në panajirë sa më të mirë, dhe ftoj konsumatorët, në përgjithësi edhe konsumatorët e mjaltit, që të konsumoj vetëm prodhime vëndi. Po, çka karakterizon në këtë prodhim? Na disa herë kemi bërë fjalë për këtë prodhus, po tani ka diçka veçantë? E veçanta gjithmonë në mjaltit të Korçës, Morava është cilësia, sepse është cilësi superiore, me mira. Po nga produktet që keni këtu, mund të veçojmë diçka? Po kemi disa produkte, mjaltin e akacis bagremit, kemi gështenjën që kemi, ka pak kohë që është fut në treg, gështenja tërfili si zakonisht, pojet, gjitha janë produkte shumë cilësore. Po je kënaqur me kushtet këtu? Shumë. Me kushtet jam shumë i kënaqë, prandaj marë pjesë gjithmonë. Për dalim nga kompanitë nga Serbia, që edhe si vjet ishin në një numër të konsiderueshëm, prodhuesit nga Shqipëria edhe kësaj radhe vetëm simbolikisht me një bletar prekën këtë panajir. Si arsyeton këtë, Nikolin Jakaj nga dhoma e tregtisë dhe industrisë shqipërisë. Zotri Jaka, pse vetëm një kompani nga Shqipëria është prezent këtu? Kjo përsëritet nga viti në vit? Në fakt, unë do doja shumë që edhe në fjallën time të kisha një kritik për marrëdhënjet dhe bashkëpunimin ekonomik Shqipëri-Kosovë, me gjithë se ka deklaratat të mdhaja të klasës politike, qoftë qeverisë shqiptare, qoftë qeverisë Kosovës, ne bëjmë shumë pak për marrëdhënjet ekonomike ndërmjet vendeve tona, dhe kjo faktohet edhe sot këtu. Realisht edhe prezenca ime në këtë është një prezencë që është një obligim, por njëkohësisht një kënaqësi nga ana tjetër që unë të jem në këtë panajer, edhe për shkak të marrëdhënieve që ne odat ekonomike kanë me njëra tjetrën, por nga ana tjetër kur i hedh sy panajer dhe shoh që kemi vetëm një kompani shqiptare, është një farë ndjenje rënd faj që pse supermarketi shqiptar nuk është prezant në këtë panajer. Unë e përmenda pak edhe në panajer në fjalën time që është shumë e vështirë të organizosh aktivitete të tilla. Por aq më tepër që mungojnë edhe skemat suportuese financiare për kompanitë prodhuese që të prezantojnë produktet e tyre. Panajerët janë vendet më të mira të mundshme për të plasuar produktet, për të lidhur kontrata, por njëkohësisht edhe për të qenë konkret në treg. Kështu që shpresojmë që aktivitetet përbashkëta mes Shqipërisë dhe Kosovës të ketë dhe urojmë që qeveritë tona të shohin gjëra konkrete për të përmirësuar raportin dhe bashkëpunimin ekonomik. Sjellim në vazhdim edhe disa përshtypje nga ky panajir. Në këtë panajir, ne si pjesëmarrës tradicional këtë panajiri, do të prezentohemi me kafe Esi Kafe. Është kafe turke, është e cilësisë shumë të lartë, është kafe e pjekur me delikatesë dhe është në treg, është duke e gjetë vetën shumë mirë të konsumatorit.
Po ashtu do të prezentohemi edhe me çajin Extra 444, që është një çaj i llojit special në tregun e Kosovës. Shpresojmë dhe besojmë që edhe konsumatorët do të ndahen të kënaqur me produktet tona. Po ashtu, na kemi bë, domo tash kemi linja të reja të paketimit të farave, të këtyne misrit dhe farave të kungullit. Po, si e vlerësoni këtë paneri, sa është mirë organizuar? Deri tani, do të jemi të kënaqur, njëkohësisht jemi edhe shpresojmë që do të marrim pjesë edhe herë të tjera, sepse kjo mënyrë organizimit ne për neve është shumë e rëndësishme, pasi që kemi kontakt direkt me konsumatorin dhe i marrim përshtypjet e tina në çdo moment. Edhe këtë radhë prezentojmë si çdo herë, çdo panel tjetër që jemi pjesëmarrës, edhe këtë radhë prezentojmë me produkte të reja. Këtë radhë kemi tri produkte të reja, që është Golden Eagle Junior, që dedikohet stresave të fëmijëve kryesisht, që nuk ka taurinë dhe kofeinë. Po ashtu kemi edhe produktet mollë e gazuar dhe dardhë e gazuar, të cilat kanë përbërje të frutave. Si e vlerësoni këtë panel? Ne jo vetëm kënaqëri, por gjitha panelet e tjera i vlerësojmë lart, para syve se janë mundësi për tregje të reja, për hapje të reja, edhe e vlerësojmë jashtëzakonisht lart panelet. Si marina venit, po ashtu edhe jashtë venit, ku ne për mundësia jemi pjesëmarrës në panelet. Keni pas pjesëmarrje edhe si vjet edhe në panelet tjera? Po, patyshim kemi pas panelet tjera, të cilat kanë për neve janë jashtëzakonisht suksesshme. Në kanë ofruar kontrata të reja. Sigurisht edhe këtu pritni që të bëhen edhe kontrata të reja me afarist, me partnerët afarist. Po, sigurisht edhe këtu presmi të kemi kontrata të reja, kontakte të reja, bashkëpunime të reja, po ashtu si me vendor, po ashtu edhe me shitës të jashtëm. Po, panelin si e vlerësoni, sa hapësirën, sa mundëson që sa më mirë të prezentoni, ka kushte për prezentim? Po, kjo sallë, cila kjo sali plëson jashtëzakonisht mirë kushtet, hapësira është mirë. Nështë ta si pikë pak ma është larkë qendë dhe qytetit mirë, po është transport, në gjitha mundësit, në ata që kanë interes, e kanë mundësit të vinë në panerë, shumë produkte të reja. Shofë këtu edhe disa materiale të shtypura, për çka bëhet fjalë, çka prezentojnë këtë, çka të regojnë? Këtu janë katalogu i kompanisë Protex, me cilin prezentojnë produkte tona, do më thonë për në treg. Gjitha produkte janë të kanë përshkrimin këto edhe janë përdorin për shitjen e produkteve. Edhe si vjet në shtator ne përmorim pjesë në panelin i cili organizohet nga Oda Ekonomike e Kosovës. Sikur në muajin prill, domethënë dy herë në vit përmorim pjesë. Ne si kompani Meridian me njësinë tonë buka. Dhe çka kret reklamoni këtu të themi ashtu se paneli është për të prezantuar produkte? Ne prezentohemi me produkte tona buka e shëndeshme, me pjekurina të ndryshme, sendviça, gjitha shëndeshme të shishme. Çka e karakterizon këto? Bukën e karakterizon se është një prej, është unike në tregun e Kosovës, për shkak se nuk ka bukë më të shëndeshme. E kemi themelu në 2008, merëm kryesisht me kultivimin, konservimin edhe përpunimin e pembe dhe të perimeve. E kemi të regull të kemi të antare, sezonale janë ma shumë, edhe qështu shkanë. A janë të kënaqur antarët me punën që bëhet në shoqatë? Sa është e lëvërdishme kjo? Është e lëvërdishme për neve sepse jemi do gra të fshatit ku organizojmë, bojmë pregaditjet edhe me porosi përpunojmë, ishim edhe të freskë këta. Po, ka nevojë donjëherë edhe për donjë këshill, ju zakonisht e dini recetat për pregaditjen e këtyre, po donjëherë do të për donjë risi ka nevojë për donjë këshill profesionale? Po, kemi pas tash trajnime, kemi organizu trajnime për përpunim, këshilla, E tani, jeni edhe në panajirë, shojmë shumë produkte këtu, disa nga ato që i keni prezentu këtu? Këtu i kemi gati të në lojtë e konzervimeve, plus kemi ajvar, reqelt mjetrës, edhe kemi spec me gjizë. Sigurisht, do të përpiqeni edhe të bëni shitjen këtu, ndoshta me çmime pak sa më të lira si panajirë? Me siguri pak më lirë edhe janë bio, do më thonë janë tona produkte naturale, kështu që ja vlejnë me orë me na vizitu. Po, si janë kushtet këtu në panajirë, si vlerësoni? Për fillim janë shumë mirë, është kënë gjithë shka në regullë, kështu që s'kena pas kërfar problemi. Po, panajirin, si panajirë, si e shini, si një mundësi për prezentim, për shitje, kështu? Po, është një mundësi e mirë, se kemi kontrata,
e bëjmë promovimin e produktit, reklamimin, kështu dhe shitjen. Non krejt një ven i kemi, shumë mirë. Po mirë, të këtemi shoqatës, keni pas do një përkrakje, do një donacion apo diçka të ngjashme? Tash kemi pas për i Ministrisë Bujqësisë, që ato trajnime i kemi majtë, ju në konë shumë të rëndësishme për neve, ola tira donacione, jo qaq, po mirë, së është keq. Si për fundim, a vlen të mere një me këtë? Ja vlen, ja vlen. Për mu po, edhe për shoqatë, se masi është mbjellja e produktit në vendin tonë, pse edhe mos me konservu edhe me qitë trekë. Kryesisht ne prezentojmë me produktet vendore dhe me produktet e importuara, kryesisht ne prodhojmë lule, fidanet e luleve, pastaj prodhojmë edhe fidanet e drezave dhe kështu me radhë. Po, pra se që keni sjellë këtu, mund të veçoni diçka? Po, ne kemi prodhuar fidanet e trëndafila, fidanet e drezave, të cilët i kemi prezentuar në panajirin këtu në Prishtinë, gjithashtu dhe i kemi prezentuar dhe lulet e importuara nga Holanda. Po tani, një pyetje, sa përkat kjo përkëmëtari prej institucioni, keni mbështetje nga Ministria? Po, kemi mbështetje nga Ministria Bujqësisë, përkat jashtë zakon e shumë, për arsye se me ndimin e Ministrisë Bujqësisë, veprimtaria jonë është shtuar dhe kryesisht me investimet tona vetanak dhe me investimet e Ministrisë Bujqësisë, kemi arritë që produktin tonë të rrisim prodhimet tona, gjithashtu edhe kemi arritur që produktet tona të jenë prezente edhe në Maqedoni, Shqipëri dhe në Itali. Po, ky panajër, si e vlerëson ti këtë? Po, ky panajër është i mirë se orë, për arsye se shumë vizitorë vinë, vizitojnë, njoftohen me produktet tona, gjithashtu edhe blejnë produktet tona, që shumica e disa klientë nuk e na vizitojnë dhe vizitojnë panajirin për arsye se njoftu më përsa ofrë me këto produkte që ne i prezentojmë këto. Panajiri sot përmbyll aktivitetet, kush më pak e kush më shumë, por me siguri të gjithë pjesëmarrësit do të mbeten me përshtypje nga ky manifestim tradicional. Se me gjithë të panajiri e ka cilësinë dhe nivelin e vetë, flet pjesëmarrja e vazhdueshme e shumicës e kompanive që vite me radhë vinë në këtë kompleks të panajireve që të prezentojnë të arriturat më të reja dhe të hapin shtigje të reja bashkëpunimi.